Do ju prezantoj sot një apartament që në gjuhën imobiliare quhet penthouse, ndërsa në gjuhën time quhet spektakolar. Bëhet fjalë për një penthouse 4+1, pra 4 dhoma dhe një salon i cili ka dhe një verandë ku unë gjendem për momentin me pamje nga kopshti botanik. Këtu në krahun tim të majt është pamja e plotë e kopshtit botanik dhe është vendi perfekt për të pirë kafe para ditën në kohë me diell si kjo që jemi ne. Ose me ftu miqt për babeky në kohë vjeshte kur na pihet në një gotë alkool më shumë. Do ju prezantoj dhe pjesën tjetër të shtëpisë për pak, por doja t'ju tregoja ca më tepër për verandën dhe për masat. Kemi të bëjmë me 100 metër katror verandë dhe 200 metër katror të banueshme. Pra apartamenti brenda vetes është 200 metër katror dhe është i organizuar në mënyrë perfekte, sepse ka bërë një arkitekt. Është apartamenti penthouse i një arkitekti dhe nëse ti do një shtëpi ideale, ti do marrësh arkitektin. Imagjino kur arkitekti e bën shtëpinë për veten e vet. Po fillojmë nga salloni i cili ndodhet këtu pas meje. Hym. Veranda ka akses në të gjitha dhomat, ose më saktë të gjitha dhomat kanë akses tek veranda dhe salloni është shumë i madh. Është tipik salloni modern që duam ne në kohët ku jetojmë, ku kemi hapësirë të bollshme për të gjitha aktivitetet. Tu është këndi ku shikon televizorin dhe imagjinoj që për masat e salonit duhet jenë diku tek 5 metër me 8 apo 9 metra, ndoshta si kam dhe shumë të sakta të dhënat, por është i bollshëm. Koltuku është një nga brandet e njohura italiane që mua s'më vjen në mendje tani, po imagjinoj Natuzzi për shkakun. Dhe duket që është i bërë për ata që e pëlqejnë cilësinë e jetesës, pra për njerëzit që duan të jetojnë mirë, që gjatë gjithë ditës janë të aktivizuar në punë apo në biznese dhe në fund të ditës duan të relaksohen tamam. Njerëzit si mua që kërkojnë cilësi jetese. Po vazhdojmë me pjesën tjetër të shtëpisë. Nga salloni kalojmë në vendin e ngrënies, kjo tavolina elegante me karige, dhe atë të gatimit, që është me një ishull të vogël këtu. Gratë që kanë qef të gatuan, apo edhe burat, se në kohët që jetojmë kanë edhe burat qef të gatuan, kanë vend të bollshëm për të gjitha llojet e enëve, tenxhereve, lugëve, pirunëve, nuk e di se çfarë përdorin gatim, se unë jam shumë i dhënë për gatim, por jam shumë i dhënë për të ngrënë. Arrit ta shijoj një pjatë të bërë mirë dhe këtu mund të bëhen pjata ideale, pra pjata nga njerëz që ju pëlqejnë ti, ju pëlqen gatimi, ju pëlqen të ngrënit. Kemi frigoriferin me dy dyer, kemi sobën këtu me furr, dollape nga të gjitha anët. Kombinimi të bardhës me grin e led dhe rozën në këtë shtëpi t'jep një ndjesie ëmbëlsie, pra ke realisht një ndjesie ëmbëlsie në këtë shtëpi. Nuk e di nëse këtë ka pasur për qëllim arkitekti, por këtë perceptim marrun ti kur të vish të shikosh shtëpinë, apartamentin, do më thuar se çfarë perceptimi do marrësh. Pra salloni është shumë shumë i mirë. Un kam parë shtëpi me sallon të vogël, sa për të kaluar radhën, pra të bëjnë një sipërfaqe të vogël, thon ky salloni dhe ti sa hap një herë këmbën dhe dy herë mbaroi salloni. Ktu hapi sa të duash hapat, edhe salloni nuk mbaron, vendi gatimit i plot. Mund të rrisësh 2, 3, 4, 5 fëmijë sa të kesh qejf ti. Jemi futur në kohët kur njerëzit kanë filluar të bëjnë më shumë nga një apo dy fëmijë. Okej. Kjo dhoma këtej është një dhomë tjetër, dhomë fëmijësh. Më vonë do t'ju prezantoj dhomën e çiftit se duat ta ruaj si surprizat, është aq i mirë sa duhet për surprizë. Kjo është një dhomë fëmijësh me përmasa mesatare normale. Ky divani mund të bëhet krevat, po ti mund të futësh një krevatin tënd nëse do të vendosësh një krevat. Ka vend edhe për krevat dopjo. Ktu është një garderob, kamera mund ta kapë pa garderobën, po edhe nëse kap, nëse nuk e kap, më besoni mua. Ka një garderob ku mund të vendosësh rrobat. Dhoma ka sërish dalje në verandë. Unë jam nga njerëzit që jam i dashuruar me verandën, por në fakt të gjithë njerëzit janë të dashuruar me verandën, thjesht nuk kanë qejf ta paguajnë. Kur ju themi ne klientëve që shtëpia ka verandë, rrudhin buzët, veranda është shumë e mirë, sepse ti ke nevojë për ajrim, ke nevojë për dritë, ke nevojë me ulë me pi një kafe për qefin tënd kur të duash ti, jo gjithmonë në lokal. Tualeti roz. Okej. Zdo të të që është tualet femrash, edhe në meshkët e pëlqejmë rozën, unë kam këmisha rozë për shumë. Nuk do të të që është tualet femrash, i organizuar shumë mirë me gjitha pajisjet, me një dush këtu me derë gjami, që nga gjami trash, pra ndaj me zilvis, si që shifni edhe pajisjet janë marë cilësore, brandi është Fama.
mendoj që arkitekti ka zgjedhur brandin më të mirë për vete. Duhet të tregoj një gjë që ndoshta s'është shumë simpatike me OPA, po tregon që kjo shtëpi ka më shumë se fasadën, ka më shumë se sa sipërfaqen e bukur. Ky është këmbë i sistemeve. Gjeta un fjalët, po këtu mblidhen të gjitha sistemet e shtëpisë, ato të alarmit elektrike, hidraulike, ku diun tjetër çfarë sistemesh ka shtëpia që i ka të gjitha poshtë dyshemes. Pra, po të shikosh atë qark, ti nuk shikon sisteme, ato janë të integruara në pjesën anësore dhe poshtë shtëpisë. Tani u kujtova që dhe sistemi kondicionimit është tavanor. Kjo është pjesë e sistemit kondicionimit. Pra ti nuk ke një baule të shëmtuar diku në një cep të tavanit që fryn ajër, siç i kemi shumica në kondicionerët, por i ke tavanor. Ata fryn qetësisht, që mos qetësojnë ty dhe të t'japin temperaturën perfekte në çdo cep të shtëpisë. Jo të kalosh nga kuzhina ngrohtë, pastaj në korridor ftohtë, hyn në një dhomë tjetër ftohtë apo ngrohtë, varet si është kondicionimi aty. Ktu është kondicionimi i harmonizuar, pra në çdo pjesë të shtëpisë ti ke kondicionim konstant, i cili realizohet me chiller, sigurisht. Vim, t'ju tregoj pjesën tjetër shtëpisë. Edhe ky korridori që ndoshta s'ju bën shumë përshtypje është okay. Shtëpia do, me thënë drejtën, shtëpia do pa korridor. Shtëpia ime personale nuk ka shumë korridor, unë ja kam futur sallonit, po më pëlqen pa korridor me u shpërndar në pjesën tjetër të dhomave dhe jo vetëm hap derën dhe direkt te divani ku jemi ulur ne të shkojmë televizor. Korridori dhe shpërndarja në pjesën tjetër të shtëpisë është e nevojshme. Këtu kemi të bëjmë me një dhomë që është dukshëm dhomë gocash. Pra, këtu mund të vendosësh edhe djem, po është dhomë gocash, me thënë drejtën. Krevatin, ky është tre çerekësh. Këndin e librave, këtu kemi garderobën ku mund vendosin robat gocat, gocat majnë shumë roba, kështu që duan një garderob më të madhe, sërish dalje në veran, pami nga kopshti botanik që në këtë periudhë të vitit, megjithëse na kemi hyrë në dimër, vazhdon të jetë shumë i lulëzuar. Kemi edhe një dhomë tjetër që nuk ja u tregoj dot sepse pronari ka vendosur disa pajisje të shtëpisë kur ka lëvizur. Ajo është një dhomë me tualet dhe është dhomë fëmijësh apo dhomë të ftuarish apo dhomë prindrish nëse ke prindrit e tu me vete. Por nuk ja u tregojmë dot në këtë video, kur të vish të shikosh, kur të shikosh shtëpinë nga afër, do të tregojmë dhe atë dhomë, edhe ajo është shumë e harmonizuar, shumë e pajisur mirë. Vim tek përmbyllja e këtij prezantimi që është dhoma e çiftit, që i ka të gjitha. Shkojmë. Këtu kemi krevatin dopjo me këtë letrën murale që ti jep direkt ndjesinë e një hoteli me 5 yje. Kur shkojmë atë ato hotelet me 5 yje, ne në fakt kur hapim derën e dhomës, presim një pamje si kjo, nuk presim një pamje që të na zgjënjë. Hapim të na zgjënjej. Hapim derën e shkojmë një krevat të madh, letër murale, zakonisht kanë dhe ndonjë karige nga ato të mëdhaja të rëndat edhe ndonjë vend ku vendos valixhen, por kjo dhomë ka ndjesinë e një hoteli me 5 yje. Sërish dalje në verandë. Nuk kam parë deri sot një apartament apo një penthouse tjetër ku të gjitha dhomat, sallonet, gjithçka të ketë dalje në verandë. Kjo është e vetmja të paktën që kam parë unë, mund të ketë edhe të tjera. Nëse ka ndonjë tjetër, pra nëse ti ke një penthouse të tillë dhe thua kam dhe unë, na shkruaj në inbox, në Messenger dhe unë do vi vetë tash nga afër apo ti bëj një prezantim se më pëlqen shumë shtëpit me verandë, penthouse-et më pëlqejnë shumë. Këtu është tualeti, sërish me pajisje shumë të mira. Duhet t'ju tregoj dushin. Dushi është minimalist, po gjithsesi nuk e di, ka diçka që më pëlqen te ky dush. Ndoshta këto pllakat e prera në këtë mënyrë, kështu nuk e di, po hy me këpucë, do më fali pronari që hyra me këpucë te dushi. Nuk do ta hap se lagen, po është okay. Ka spacio, nuk është i mbyllur, po jo të gjitha dushet janë të mbyllura dhe kemi të jacuzzi. Në qoftë se do të vije kur vjen nga puna të presi një banjo me ujë të ngrohtë edhe ajër që fryn të të masazhoj, këtu kemi edhe jacuzzi. Sërish pajisjet janë cilësore dhe konkluzioni kësaj dhome është garderoba. Në fakt nuk është një dhomë, është gati një apartament. Sërish si në ato hotelet e shtrenda ku ne shkojmë dhe ka gjithçka, pra është dhomë, paradhomë, tualet, garderob nuk duket nga që s'kam dritë për momentin, po garderoba vazhdon deri andej, është e bollshme për gratë që mbajnë shumë kupucë, shumë kostume, shumë rroba. Nuk ka problem. Sistemi kondicionimit nga Fujitsu, që kondicionon si thash gjithë shtëpinë në mënyrë konstante. Dhe sa kushton ky penthouse që me siguri ty të pëlqen?
Çmimi është 265.000 euro. Aja vlen ai për 265.000 euro. Llogaria është pa komplekse sepse nuk duhet të shumëzojmë vetëm metrat katror me çmimin për metër katror, por duhet të konsiderojmë gjithçka. Zona ku jemi është një nga zonat më të mira në Tiranë, quhen zona premium. Pamja nga kopshti botanik nuk ka të paguar, pra nga doqet i kthesh shikon gjelbrim ke dritë. E gjithë shtëpia ka dritë e ka orientimin nga jugu. Je vetëm ti në kat, nuk ka apartament tjetër. Në kat, cilësia e ndërtimit të pallatit është superiore, dallohet sapo hyn. Hyrja është e lartë me dritë, me shkallë të gjëra, me pak banor në pallat, pra nuk është nga ato pallatet e mëdha në formë ghetto, por është një pallat gati-gati ekskluziv kur të vish ta shikosh nga afër do ta kuptosh pse e kam fjalën dhe konfigurimi i shtëpisë aq i mirë, aq i harmonizuar si thash dhe pak më parë, sa ti ndihesh mirë. Ndihesh sikur ke hyrë në shtëpinë tënde këtu, ndihesh sikur ke vite që banon. Dhoma ka mjaftueshëm, pra janë 4 dhoma dhe 3 tualete, salloni i madh, veranda po ashtu e bollshme. Një gjë që ne shpesh na del nga mendja kur blem apartament është investimi i brendshëm. Nuk e kemi kulturë në Shqipëri të llogarisim sa investim të brendshëm ka një shtëpi. Ne priremi të blejmë me çmimin për metër katror, pra shkojmë diku dhe ndërtuesi duke na e ditur këtë prirjen ton thotë po t'jap çmim të mirë për metër katror, ndërkohë që ti pas këtij çmimi ke edhe 20 apo 30.000 euro për të investuar. Në këtë shtëpi ka shumë më shumë se sa 30.000 euro të investuara, sepse është bërë siç thash më lart për qefin e vet. Pra arkitekti ka menduar për familjen e vet pavarësisht se dikur ju desh të lëviste në një vend tjetër. Kemi investim diku tek 50-60.000 euro të tjera në këtë shtëpi që bëhet i yti për një çmim shumë herë më pak nga investimi fillestar dhe shtëpia është e kuruar në detaje, pra çdo detaj është i menduar me një plan, me një projekt dhe jo ka hyrë një usta dhe ka bërë diçka që ka menduar ai. Është e bërë me projekt, me detaje. Kjo është një shtëpi ideale për njerëzit me familje të mëdhaja, pra që kanë disa fëmijë, ndoshta që kanë edhe prindër me vete, është pi për ata që u pëlqen të jetojnë mirë, që duan ekskluzivitet, pra duan një hapësirë të tyre, nuk duan zhurma nga komshinët, duan të rinë ajër të pastër e kështu me radhë. Nëse të pëlqen kjo shtëpi, na telefonon në numrin e telefonit 067 40 32 997 dhe unë personalisht do vi të ta tregoj nga afër. Kam bindjen që do jesh ti që do e marrësh të shtëpinë, ndaj mos hezito, por kontakto më njëherë në numrin që përmenda më sipër ose na shkruaj në Messenger.